Pickimet nga bleta kryesojnë rastet e urgjencave në spitalin rajonal të Gjirokastrës. Këtë sezon që përkon me periudën e korrjeve, 1/3 e pacientëve sipas mjekëve pas marrjes së ndihmës së parë shtrohen për mjekim të mëtejshëm. Për shkak të temperaturave të ndryshme që kanë ndodhur, sepse në përgjithësi pickimi i merri mangesën në temperatura të larta. Dhe nuk kishte të drejtë në korrjen e barit, sepse ndodhen më tepër në përgjithësi në fusha. Pickimeve nga bleta dhe reaksione kemi patur plot raste. Jo një, po disa. Miles, pardje kanë qenë 4 raste rresht njëri mbas tjetrit. Dhe kapaciteti i urgjencës Gjirokastër është i tillë që i mbulon të gjitha. Por krahas pickimeve nga bleta që për disa persona shkakton alergji deri dhe reaksione fatale, nuk mungojnë edhe urgjencat nga pickimet e merimangës së zezë apo gjarprinjve. Çdo ditë 60 persona, kryesisht fermerë të zonave rurale, kërkojnë ndihmë në urgjencën e spitalit të Gjirokastrës.